E gjoni se pentation, po le mall as pak to problemet politike. Të kalojmë tek ndeshja, diskutojmë për Shaqirin dhe Gani Gjokën. Po pa dyshim që ishte një ndeshje shumë e mirë. Ne e kemi ditë që skuadra Zvicrës e ka një skuadrë shumë të mirë edhe përkundër që ka skuadra një mirë si popull janë shumë të kulturuar edhe funksionojnë ashtu si kurse ora Zvicrane që është me shumë caksi. Edhe mënyra se si ata lojtën tregoi që ishin të organizuar në çdo moment lojës. Pa dyshim që neve si shqiptare na ka bërë mundi shumë krenar edhe shumë mirë, bile besoj që çdo familje shqiptare ka pas edhe një lloj feste nëpër shtëpit e veta. Na gëzon fakti edhe që pikërisht Gjoka dhe Shaqiri ishin ndër futbollistët më të mirë në fushë. Përderisa Shaqiri arriti me shënu edhe për mu ka arriti edhe me asistu edhe në golin e dytë edhe në golin e tretë, se pikërisht pasimet e Shaqirit ishin vendimtore, ishin ata qelsat cilën e kryun atë pjesën matë madhe të akcionit. Duhet vlerësu edhe puna edhe loja Gjokës e cili me të vërtet ka të regu që është një lojtar me performanca botënore, një lider i vërtet, i cili përkundër peshës madhe të lojës, përkundër emocioneve, sepse mos të harrojmë se Gjoka dhe Shaqiri dhe çdo shqiptar që luajnë për Zvicrën ka lloje të ndryshme të presioneve. Këta duhen të jenë shumë të matur dhe duhet ditur të si të sillen kashi opinionit në Zvicër atje. Edhe po ashtu në anën tjetër këta janë shqiptar, edhe sidomos ndeshjet me Zvicrën, me Serbinë për ta janë shumë të vështira. Mirë, po unë besoj që këta dy me të vërtet kanë tregu që për mu Shaqiri ka tregu me mbram që është një lojtar shumë i madh. Ka shumë lojtar në botë, po lojtar ka që i madh, sukur Shaqiri, më besoj që ka më shku një kohë gjatë edhe s'kemi me pa mu lojtar me si për masa. E ki fjallin për lojtar shqiptar apo lojtar në përgjithsi? Jo, po foli edhe për lojtar në përgjithsi, po sidomos edhe shqiptar, po edhe në përgjithsi. E dim se Shaqiri ka dyshmu veten në çdo kampionat botënor, e ka dyshmu veten te Bayerni, e ka dyshmu veten te Liverpooli atje. Për Gjokën, është në çdo fjalë që folim është të tepërt, ajo më ka të lunë Arsenal, edhe është edhe lideri i Arsenalit. Domethënë ka të parë liderit, një djalë me një teknik të jashtëzakonshme dhe me një vizion të jashtëzakonshëm të lojës, me një qetësi kaq të madhe. Domthonë është lojtar shumë inteligjent, edhe me të vërtet e kam shiju në pa kufi ndeshjen e Zvicrës edhe na kam bu mundi shumë krenar. Okej, okay. Dhe aras si e shkohë këtë fitore, i posh do reagime tua, do publikime disa fotografi me Gjokën dhe Shaqirin pas ndeshjes? Po i mas pare ata i kam shok, dytë në kara mu taku me drejtorin në duplo.